shtetin Amerikan, si shtet terrorist, nuk ka bërgjë tjetër vese ka dalë në konflikt me verdikt në këti populli, me orientimin e rodlën të këti populli, a mund të themu president të këti personi? A mund të themu në si personi cili meriton të gëzojë të gjitha të drejtat e statusit që i jep ish, ish, krym njësra për president? Jo, zotëri, këj person ka thyrë mbi të gjitha besim në popullit po ka thyrë edhe betimin e të qëndër prezident në Republikë në Shqipërisë. Pra që ka kjo moment, kjo nuk e gëzën të drejtën për të qëndër me statusin e presidentit. He, po nuk marron këtu. Sistemi jo një i dresis i dresis është sistem kushtetus. Kushtetus. Dhe në listacionin ton, institucion të kushtetus e mbrojnë me liq dhe ofendimi, intimidimi dhe anatemimi i sistemi dresis, i sistemi kushtetut e gjeve penale, zëtri. E i lirë me ka kryrë për kohë është të vepër penale. Duk e imbedur gjitha, më thëmë, pëse u durua ka i shumë kjo lirë me të? Cili bënë thirje për rëzim në rendë kushetus. Ne, se nuk është, cili... është dënuar, rrë, arrestim. Nis... Jemi të arrestim. Por është e mund, pëse? No. Unë nuk thash të arrestuar. Pëse nuk? Thash, pëse nuk? Një person i cili godet verdik në këti populli, orientimin e rëtlantik. Një person i cili bënë thirje për goditje e rendë kushetus. Një person i cili intimidon, ofendon struktura shtetërore kushtetuese. Që, që ka ky moment. Ku ishin këta analistë do të dielën dhe folën për të drejtat që ka presidenti i Republikës së Shqipërisë dhe nuk e ngritizori njëri ndaj një individi i cili kishte dalë jashtë kontrollit dhe që nuk i gëzonte me këto atribute, se atributi nuk të jepet zotëri për ta mbajtur përjet, po duhet ta meritosh dhe ta gëzosh atë edhe kur del nga. Meqenëse po shkojmë në fundit e armia e Zotit Meta si e shikon, me mbyllit karirën politike apo ka ende mundësi dhe pëllëja? Dhe njerë, pëllëja, sepse për e diskutojmë këtë pëllë, nuk ka pëllë, mërë sotëri, nuk ka parti, se pëllë ka, si që ka edhe e, që, kë kompani të marun tani, një kompani nga këto që, që shesin dhe roba, roba e, të përdovra, Po më po, dhe ata kam president. Blerdi një koku në Shqipri të gjithë këta që ishin pronar të, të kioskave që ishin president. E pële, nuk ishte tjetër, zotëri, vese një kiosk e financuar mirë nga Elir Meta, dhe që naturisht do bjerë ditën që do i këfinansimi. Sëpse pële, nuk, nuk ka ideologi pëse është nërtuar. Cile është ideologi e pële është? Cile është ideologi e politike? Cile është të resa që përfason? Cile është rrima që përfason? E në gjitha planeti nuk qefë një parti politike e cila a në tregun politik për të përfajsuar diçka. Nuk përfajsuar nësë gjezëtri. Ajo ka hyrë në tregun trektar politik. Dhe nuk është gjithjetër, vese një shqepëkë në tregun trektar me prodari lirmetën. Ra i lirmeta, nuk ka më kusha mbajat parti, kusha ta financojat parti. Po paret e pista, këto paret cilat vini në do burime, po ato i po e financonin. Ajo parti nuk financojat më. Dhe për dëshpërimi shi, i mathë është këtyre persona që kanë bedur, sepse këta humë bëndë e punës tani. Ju humbën të ardhurat, Dhe pra shefa agresivitet e tyre dhe 2 ditë dhe 3 ditë. Ku po një gjë do të kuptojnë, nuk fitojnë gjë me këta agresivitet. Së pari, besu e lirmetës nuk e fitojnë, sepse nuk ka koj i lirmetat me në besu shmërin e tyre. Dhe së dyti, do të kuptojnë edhe një shteti, shteti e shiftot, qeveri e shiftot, sistemi dresish e shiftot, as do t'ja di fare që thua t'ja tje. Sepse, për para se të merë bëjë arrestimi, gjuhë e lirmetës ishte gjuhë të mërës ishte agresive. Qa i lirmetës, kër e morën zvarë, dhe nuk e morën zvarë, sepse ishte filozofia tyre që do të në mëri zvarë, po ishte një përgjigje e pikërish kësa i skeme të ragimit. Po, proporcionale që përgjigje, zotri. Dhe kur ti shtetit i përgjigje së më agresivitet, mos pretendoj që